7 vjeç? 15 vjeç. 15. Edhe është um, edhe e kam Të pëlqyer. kancerat ka ikur. Ka qenë me faza, ka qenë me faza të ndryshme. Pek një ka qenë shumë i vogël. Pastaj është kthy, bizneset i kam pas larg Tiranës, i kam pas në jug. Pastaj është dashur të jetoj vetëm me mua. Pastaj janë kthy. Edhe ti ke jetu vetëm me atë. Vetëm me atë. Si mua ti. Edhe unë vetëm me mua. Ajo ka ndoshta ka pas, ka thënë ok shyqyr, tani me motrën pak më ndryshe, unë kam tregu një tjetër anë time, më të rrep se më është dashur ta mbaj shina. Po e di që sa ka shiu dhe nuk dua t'i ndikoj. Kupton? Dhe e kam bërë qëllim vetes time që do sigurohem të ketë të paktën një 5 vjeçar tjetër në të ardhmen shumë safe, shumë confidence. Sepse unë për shembull e kam vërejtur vetja ime që më ka ndikuar shumë karakter. Më ka bërë shumë Shumë kjo që je sot se mi. Kështu Vetëm në një moshë kaq. Beso. Jam gati gjuha me ty. Dhe do doja shumë të vetja ime atë se pak beton. Më bie, Ramon. Ha? Nuk do të ndjej me zarbëzi. Jo, e them shpesh të vetja që do doja të isha pak më femër, më ëmbël, më e çiltër, E prisht. më e prisht. Po unë i shikoj tek ti këta. Pse Edhe më besoj që figura mashkullore ta boost konfidencën. E kam pa, unë e kam pa të shoqët e mia. Ta boost konfidencën. Një figurë mashkullore prezente të bën nuk po sa mendje madhe, po që ndikon. Ndikon mami e ka kalu shumë. Shumë. Edhe unë për shembull, edhe te ajo tema që u bë aty për pjesën e familjes, edhe pse vi nga një shembull që ka sakrifikuar çdo gjë për.